komentoni largimin e ministrit LLeshaj pas protestave të qytetarëve për vrasjen e Klodian Rashës? A do ndikojë në zgjidhjen e situatës ndërheqja e ardhjeve liut? Po opinioni juaj për policinë e shtetit? Pyetja është pak e çuditshme, sepse ne po shohim ngjarjen. Moshën e kemi, jetën dim ta konceptojmë. Pse vandalizmi tregon vlera? Shkatërimi total tregon vlera? Deri kur do kemi shkatërimin e? Ne duhet të bëjmë jetën si të gjithë bota, Europa, po si të na afrojë, si të na dojë? A ka një mangësi, pa tjetër? Po cila është mangësia? Lufta për pushtet e klaneve që drejtojnë, edhe kanë qenë në drejtime, që 30 vjetë nuk i largohen pushtetit dhe nxitin turmat. Po kush nxitet? Të rrit, pse janë me të lodhur? Në që koncept? Nga mosha? Jo, nga leku. Kërkojnë vandalizmin, do shtë ashtë i paguar. Po mirë, ne tjerët që jemi shqiptarë tjerë, kategorisë nuk dim të shkatërojnë. Ministri LLeshaj të regu i qetë. Ajo që ka ndodhur interpretohet në gjithë farë interpretimesh. Ku e dim ne se është aman realiteti? Se nuk bëhet një gjykim në kuptimin e mirë? Publik. A do ndikoj në zgjidhjen e situatës, ndërheqja dhe ardhje? Jo. Ne kemi shumë probleme nga dhe liderit të cilët janë vite, dekada dhe nuk largohen nga pushteti, sepse duan të jenë primarë. Kanë përvecuar gjithçka shqiptare, e kanë në gjepat e tyre, edhe bëjnë një lojë të madhe, ne e paguajmë. E kanë bërë një shkrim me titull, kush e bën e kush e ha. Pra e bëjnë disa të tjerë, hajmë ne si popull. Është tamam qëndrim normal, burror. Do ndikoj të protestë dhe në qëndrim? Këto janë Ahmedi, nuk i se do të njëri. Mendimi për policinë e shtetit të vjetë? Policinë e shtetit ka për detyrën si çdo vend botës. Pra i prodhun? Që zhduna jo, do mbrosh pasurin e që ke investuar tërë popli në shekuj. Së shë gjama duke janë s'kan faj. Ato gjdo tabele, gjithë semafore nuk kanë faj. Ato shë unë jem dakor për protestat, jem një pari protestat pajësore. Po jo me dhunë, jo të thyshti, darës të prishur aparatin dhe. Si do të duke t'ja? Komunistët po? Shumë e drejtë është. Komendimi me për protestën? Protestët, vetëm është këtë shkatrime në këshën. Po tjetë i lirë protestët. Si u përkëshmëtimi policisë? Policia... Policia... Dhe një farë kjo, vetë, ato jenë të rinë. Gjem të rinë. Që kanë dalë vajzë të reje, më shumë. Që kanë drejtë qytetarët, të dhëtë. Për drejtë ti. Për largimin e ministrit? Pa tjetër, të largohen gjithë ato që ka kryetari i qeverisë. Komplet të largohen. A do largohen pas protestës të tua? Besoj të largohen. Po apo jo? Nuk besoj të shumë, dëshirë imë është që të largohen. Po përdhunën e shkaktuar gjatë protestës në policia? Nuk përdojë dhunën dhe është që përdojë dhe. Nuk përdojë dhunën është. Nduk të dhunë primitive, më randë dhe jakut. E kanë dorë dhe të zbatojnë të udhimet e ministrit breshme. Dhe e të dhe vi ora, të shporën për e ti. E vanume. Përse e vanume? Me ato që ka bërë policia këtu e neve, si me qimë policia fashiste, të shemë është atin me njërës mrena. Të rrafë është tira se përdesin t'i gjakosësh, është e vojnume për më. A me ndonë të ndonë të këtë protestë në largimin dhe të ardhë? Të dy bashkë duhet kishin hikë. Këtë e dira më tha që të harronë një largimin? Po të një gjej më ramën, ka thënë shumë gjona tjera shumë më skandalose, se sa kjo. Sa dhe kjo është si skandal. Ta gjakosësh tjerin më ramë, po shifshan televizor aty, që një qonë të rje qanë. Qërë i bëni? Që s'kapin terroristët? Për i lërin edhe nga burgu. Me terroristës jam manë. Njerësit gjërin aty që protestojnë. Në drejnë e tyne.
ku e parashikoni mbajtjen e së protestës? Zdi gjë fare, mos nuk jam me... Nuk jam fare ndjen një. Mirë atë në televizor e rasistës. Po ju vetë kënjë dalë, po? Ja, e kom... Rastisht e kam një gjuhë në televizor, se unë televizorin në thënë shumë pak e përdor, nga që në mbiu kë i gjati të për natë. U së është larguaj, pre ko larguaj e dirama, bra, se së është larguaj, si është largu për qefa, jo, e ko larguaj e dirama me pështu vetën. Me pështu vetën. Ajo është i zhytun, ajo është i zhytun, shqit maninat, ajo është i zhytun, s'ka rëtë borgjë, s'ka pasaj ministri, s'ka konë me urdhën të ati. Po, Edira më tha për Ardi Velion që të arroni heshjen e ti, për drejtorin e përgjithshëm të policave. E me kap zërzelja Edira më në e je katon vetën. E je katon vetën me kap zori, po se ka kap hala, po do t'a kapin. Se është njeriu më negativ si ka Evropa në ta. Po për policinë e shtetit që mendimi keni? Ha? Për policinë. Që mendimi keni? Shka faj policia mërë, policia ka detyra, ta janë rogtarë, marrin rogën, shka rëtë faj policia. Po përdo unën që shpërdojë? A i boni gafë. Boni gafë, po varet se si ka pas pozicionin. Falemderit. Policia s'ka bërgjë, ka kryesisht e dirama është stimulari të naqqiave në Shqipëri. Ishte një mendimi ti është personal dhe ishte shumë objektiv. Por policinë e shtetit që mendimi keni? Policinë e shtetit ajo bëtë të tyrën e vetë. Po për dhunën për vetë? Dhunën naturisht, është pashmangë. është pashmangë? është pashmangë, që. Në i momentë të tjilë gjithë kush ka mësionet e vetë. Du t'ik dhe e dirama, shpetë e shpetë. A me nësë dhe i kipa protestave që dhunën dhe? Tam që po, të ngritë popli po. Dhunën e përdorë nga policia? Shumë gabim nga mu. Pa djalin që vëratëm. Du t'i kur gjendisht, që atë gjithë poplit.